Për shëndetje miq të Soilisol. Ja kaloi dhe java, ja ku erdhi dhe kjo e premte. Shpresoj që të jeni duke kaluar bukur, të keni plane të bukura për fundjavën. Për juve sot do të jetë është arbresh, mam. Po, arbresh puro. Sì, che mio strenonno è Skanderbeg. No, il mio strenonno vero, ma strenonno di strenonno. Hai capito? Sì. È Skanderbeg da... Sì, po. Ok, pa probleme. Mamma tua, grande signora, dice te fem. Sì, è un grande signora. Si dukemi. Ti dhe lakurit të vishë shpirti mamit të ngjan yll. Lakuricchio vero, eh? Sì. Vero, sì. Mami, hiqi çelësat nga dera se do vi kur të më doj qefi. Arrivederci! Kujtimet më dhërasin, nuk shëroni por vrasin, në muret e vetmis, të lara në beton, sa fort po ule rasin. Dy asgjë nuk të ndryshon, je dritë e kuqe që belbëzon zonja vetmi. Gjithandej më shoqëron, qiellin mbret si meteor të shpëtoj nga ty. Zonja vetmi. Benvenuto Erandito. Faleminderit shumë, jam molto emozionato e emozionuar, che jam sot e pjesa te këtia uno di nga me podcaste me sentito anche in Italia. Leta fillojmë kështu, që në momentin që më thanë një nga 47 pjesëtarët e stafit tim që na ka ardhur ky sugjerim nga një dëgjuesi jon për një temë të tillë, sigurisht më bëri përshtypje emri yt. Emri yt I cili pavarësisht nuk ka fare asnjë lidhje me emrat italian, siç janë italianët Marco, Francesco, Mario e të ribadi nga këto tjerë. Domethënë ishte emri jot ai që më tërhoqi dhe vendosa të ta bëj ftesën dhe të falenderoj që je sot këtu me ne për të shoqëruar shqiptarët që po ikin për weekend. Kjo është suma e vërteta che unë kam një emre nome mio është një kuptime no italiano është kuptime arbëreshe che kemi kënë che ka një kuptime në abëryshtja. Emri era e andeve. Që ka emër arbëresh. Gjyshe ime u martua me të Gjermania dhe qunit e vetëm që bëri e vuri emri të gruaja. E kështu erdhi mio padre në jeta që ka emrin e Hans. Por edhe mio padre që të qoje amanete gjyshi deri në funde që emigroi në Argentina, e vendosi të martoj me një grua me tradita schipetare te arberesce che Calabria proprio. E così u martua me da mia mamma ed mamaia ime si një schipetare e forte e mire e bindura e che lejoj e buri të veje mua emri Amanetto de Strenonno. Domethënë origjina e emrit tënd është një amanet I stërgjyshit tënd I cili s'ka gjetë karar atje, ka emigru në Argentin dhe pastaj ka emigru në Argentin dhe nga Argentin ka gjetë emrin era e andeve që është në Shqip. Do më thënë era, do më thënë era si kam pasnon era edhe atere, shumë interesante dhe pastaj kemi, do më thënë, ja ka lën amanet qunit vetë që t'ja vej emrin Erand, po ky u martu me një Gjermane, edhe Gjermania bote ligjin e
nuk e la mas 4 vajzave? Po 4 qupa. Më pëlqen si i thua qupa. Vajza, edhe kishte vetëm një djalë që ja vuni emrin, do me thënë gjyshja jote, babës tat, që e ka emrin Hans, po që është shqiptar kalabrez. Do me thënë shqiptar arbrez me emrin Hans. Një lëmsh i vërtet. Megjithatë, unë shpresoj që ta kem kuptuar. Mire kam kuptuar deri këtu? Atëherë mas gjithë kësaj lodhje që patëm për të kuptuar sigurisht prejardhjen e emrit tënd, unë mendoj që do të ishte akoma më interesante sikur të provoje pak aranjata. Aranjata, si, aranjata, ma që... Rasin të falenderojmë sponsorit tanë. Kjo është pahilja. Sponsorin general, aranjatën, ujin spring dhe ujin me gaz glina. Po ashtu falenderojmë edhe restorant Galonero në Pibëti që e kam fiksim unë. E po si thoni në Shqiperia të gëzuar. Gëzuar ju bëft mirë, faleminderit që morët mundimin të jeni këtu me mua. Aranjata është origjina nga arra. Arra, si che bei me baklavaja te kadaivi che redi. Mamma mia, come... Po shumë interesante kjo. Do me thënë, ju nuk e ka fjallë nga arança, nga portokalli, nga këto. Të tjere, e ka origjinën nga arra. Do me thënë, shiko, interesant që shqiptarët arbëresh sigurisht e kanë gjithmonë një arsye për të ruajtur dhe për të gjetur në çdo fjalë vendin dhe origjinën e tyre, apo jo? Mendoj që dëgjuesit do kishin nevojë ta dëgjonin edhe të kuptonin si përfunduat këtu në Shqipëri e randito. Shikoja shumë te rete sociale, Instagram, Facebook, dappertutto, fustan shkurtra, gozza bugra, simpatiche, ed erdha te Shqipëria, zemra beribamma dhe ramma. Rama brenda, no. Më lejo t'ja kujtoj edhe një herë dëgjuesve se mos e kanë humbur nga dialekti arbëresh që po përdorni. Jemi pikrisht me Eranditon, një italian i shqiptarizuar me gen shqiptar. Italo-albanese do te thosha me mira. Ok, një italo-albanese. Sono nga fshato di Gruja. Fshato di Gruja. Si mendon ti Erandito, nëse Zoti do të pyesë se ku ke dëshirë të jetosh? Ke gjithë botën për 5 kontinente. Zgjidh ku do të jetosh, ku do të jetoj? 5 continenti. Per mia opinione, che te themi të drejta, unë mendoj che Zoti e ka dhënë verdiktet e tia per mua, che unë të jetoj definitivamente këtu. Arberia, che tu ku celle gjaku jone arberesce, ku ka genne te forta, teme il nostro disnonno Skanderbeg. Mendoj che jeta të bëhet më mirë është ku është dashuria, ku është amore, ku është dashuria. Atje ku është dashuria, atje është vende më mira për të jetuar. Për të jetuar. Do me thënë jeta, ti mendon se ku është dashuria, atje ja vlen për të jetuar. Sigurisht edhe unë me këtë jam, po... le të themi, meravigliosa dhe ajo. Arten të lutem, kjo ka nevojë për një muzik, për një atmosferë italo, shqiptare, pak muzik shuta, sepse Erandito flet sikur reciton, edhe na shijon kjo pjesë edhe tjetër edhe për dëgjuesit që të kënaqen. Më fal Erandito, vazhdo. Jam insomma innamorato, io vette me arberia, me Schipperia, poi jam innamorato de me gruja ime. Io penso che kjo është fatte che ci sia, që nuk me lejoj mua të iki të jetoj në Italia. Fatkeqësi që do gruan tënde, vjerra e ime është vetëm
edhe gruaja te ime nuk e len mama vetë, sepse këto janë zakone shumë të forta të shqiptare dhe një nga arsyeja që unë dua e dashuroj per sempre grua time është che ka rispetto de famiglia te mamma te veta. Mi po dhe neve normale che kemi ca konflitti perché edhe mamma ime në Italia është vetë. Edhe mamma vetë me la mamma mia me mamma de sai nuk kuptoi perché siamo noi arberesci, io e albanesi, no, c'è una concorrenza grande. Kuptojmë pra. Ka një konkurrencë midis vjerrash, kuptoj. Mamma, unë kam më të mirë, jam të destinuar të jetoj me të vjera. Do më thënë ti midis mamas dhe vjerës ke zgjedhur vjerën për respekt të gruas, e kuptoj. Kurse ne këtu shqiptarët zgjedhim ndryshe, ne zgjedhim maman tonë për para se të zgjedhim vjerën dhe prandaj punët shkojnë pak çorap sepse vjera me nusen nuk shkojnë. Kurse vjera me dhëndrin shkojnë per shumë. fat të timi jam të destinuar të jetoj me të vjera. Pra kemi edhe shqiptar që ja kalojnë shumë mirë me vjerën, po kemi edhe shqiptar që e marrin çupën në shtëpi dhe vën të zihet me maman. Çat ka bërë më shumë përshtypje në gjithë këtë gjë? Domethënë si jeni adaptuar? Atë kishte diçka që të bënte përshtypje? Sì, che me bene per stupie, che me bene per stupia. Po them se shqiptarët se ka një ndryshime të madhe nga kultura që kemi neve të arbëria në Kalabria, si arbereshi, që kemi ruajtur zakonet e tona, kemi ruajtur do me dhene martesat e me njëri tjetri, kemi ruajt zakonet, traditat, dominojmë kultura. Sepse kemi vlera zuma dhe me dha, Shumë, jo suma. Ndërsa që du në Shqipëria Shikoj, është shumë me ndryshe. Bravo, shumë. Nuk e di, ma Shqipëria është bere si tutto il mondo. Është bere si di gjithë dhe bota edhe në Shqipëria. Në këtë pika theme që edhe po asimilohet e shqipetari, zakonet e shqipetari, zakonet e bukra që kemi, edhe që vetëm ne I ruajmë nga Kalabria. Kurse juve che tuja nuk është me ajo tradita që nuk e ka ardhur kote. E vetë me gjeja që ka ngellur është fjalët e urta që unë nuk e kuptoj. Pa, dhe cila ishte vështirësia parë që hasët në... Edhe kjo është një tetragjeja që me ka bere qudia. Që kam... Ku ishin problemet që mendon ti ose... Në filime kur e propozova grua te mime, l'ho detto che I thashe che ade pranoje te lidhemi të bashkë, edhe gjeja pare che me dha e beri ed un di coca. Ed un di coca dhe unë mërzita të shumë dhe theme të drejta. Tu ndi coca në shenjë mohuse. Se neve ishim shumë me vicino me njëri tjetri, nga që ishim dy persona të ardhura në Shqipëria, që dhe shumë në Shqipëria, por I Shqipëria ishte dhe si ma e huja për neve. Po pse ajo është shqiptare? Edhe pse ajo ishe shqiptare, edhe shqiptare linduritur che duja, poi ikur në Amerika per studimi. Ok, e madhe, normale. Edhe me bete koka, edhe nuk e kuptova, pati da një mo... filova të mendoj che do me thënë ajo ta bëri ti e propozove ajo ta bëri sbagliata. Më falle, ndoshta është persone të gabuara. Ajo per momenti me dha
pse unë të mërzita, ma come un maschio che deixate ruaia até tipo di krenaria ime, come arberesce che jam, se dhe ne jemi shumë me krenari për atë që ka jemi. Për desa jeni shqiptar, një grimc, krenari me pasaj, ne të vejmë flakën. Nuk jam me mërzitur a fare, ma të thashe për... I the për të ruajtur krenarin, pra i the që jo, s'ka problem, do më thënë, në? Edhe këtu pastaj me beri bështybje se me tha no, edhe ishte e lumtura që të rinte me mua, thash ma ke fa? Në fund të fundit u takuam prape pasi unë isha bindura që ajo nuk me do perché e bancocca così edhe i shofe në rrugë aty duke ecur në të shkuar të parku centro Tirana Liceni atje të pije kafja ish parku rinia pashe shumë qifte bura që ecni me njëri tjetri me krau, futte krau, që futte krau, così e bette muabette. Ma me beri për shqipje che ishe në mosha dhe të thira. Mosha të thira. Me thashe che tu che nga norma. Jo, nuk është normë. Do me thënë... Jo, nuk është normë, është trashëgimi nga koha e diktaturës. Janë burat mere të veshi me bura, janë martuar me bura. Të shofesh dy bura, che eci kra per krau, të shofesh dy bura, che jappe dora, che shqiptari, kur takohet të dy bura, edhe një grua, me grua se jeppe dora, kurse me buri puthe. Është kangelur nga koha e diktaturës kjo, se burrat nuk... gjera që nuk me pëlqyen që beten ndryshimet e madhe në psikologjia ime, sepse kisha kuptuar që Shqiperia nuk është me tradicionale, ma Shqiperia është... ka ecur për para me koka poshtë për nga lartë. Koka poshtë për nga lartë, një sekondësh, koka poshtë për nga lartë. Do me thënë, ne me tonën e dim që po ecim lartë, por ne po shkojmë gjithmonë poshtë e më poshtë të dotush. Në një momenti pastaj, kur unë ho deciso të iki mrapqe, ajo pastaj me tha vetë, ti vendose të ikësh mbrapsht të kthehesh në Itali, domethënë ta lësh Shqipërinë sepse ajo nuk të deshte pikërisht për shkak se bënte kokën pra pohonte në shenjë mohuese për shkak se ti shifje burrat që ecnin krah për krah me njëri tjetrin, e mendove që Shqipëria është Amsterdam, kjo është ajo logika. Pastaj me tha vetë, me tha o te dua. Edhe ti nuk e ke kuptuar, me tha. Unë se kam kuptuar, thash, ti me ke thënë te dua. Unë thash, nuk e bet, kjo është no, nuk është po. Është po e così. No e così. E kuptuam që kishe një keq kuptimi të madhe. Dhe pastaj filluam të lumt. E dojmë me dita pare që kam me shkuar, sepse unë të mendoja që do të shkoja në kaza e në shtëpia saj të kërkoja dora. Po, të kërkoje dorën e vajzës të nëna e saj dhe të familja e saj, po që është një rregull, një zakon shumë i lashtë, sa i lashtë dhe aq i bukur. Normale, duhet të merja mami time si pas se zakoni, të merja dajua ime të fratello di mamma, dajua ime, si janë zakoni. Të merja të via që të benim një ufficiale, se të thoni juve, fidanzamento, njohje zyrtare, fejes. Po, është ky zakon, do më thënë, ka qenë, se unë nuk e dia bëhet më, se sot e prezentojnë mamin ose e prezenton me familjen, mbasi e ke lënë shtatzan, atëre, kurse ky zakon ka qenë,
ka qenë domethënë shkonte djali, merr maman, ndajën, gjajën, pra përfaqësuesit më të mirë të familjes që ka, dhe i bie derës dhe kjo i thon kafet e vogla quhen këto, dhe i thot familjes nuses të vajzës që dashuron që ne të dy, pra djali jon me vajzën tuaj duhen, dhe gjatë gjithë kësaj kohe, derisa ata të vendosin që do të martohen dhe janë për njëri tjetrin, do të shoqërohen bashkë. Pra në një formë të tillë prindrit e dinë se kush është me kë. Pra ai e di ku e ka vajzën, edhe familja e djalit e di ku e ka. Domethënë ky është një zakon i mirë, pijen kafet e vogla dhe nëse kthehet vizita, pra nëse familja e vajzës vjen ke familja e dhëndrit, vjen t'i japi fjalën dhe t'i thot që po, ne jemi dakord. Pra shkëmben, pi kafet e vogla, i thonë. Po, ajo me tha që nuk është nevoja, të marrim, shkova me një shoqe të shtëpia dhe kërkova vete. E kërkova vete, pastaj dhe më pëlqeu shumë e amma asaj, e mamma asaj, ishe një grua moderne, një grua ma me beri pak e përshtypja se nuk e dinte italishtja. Shqipetarja e parë që nuk din italishtja e kam takuar dhe është mama e saj e vjerrat e mia. Jo vjerrat e shumta, vjerra. Dhe ullet e hanit e dreka, edhe me tha e të bësh tulle dhjam, gjak e dhjami, tulle dhjami, diçka të tilla. Aty mendova, no, kjo nuk është possibile, thash che të na bëhet tulle dhjam, të gjithë njerëzit argjojnë në miliona, të shkojnë te palestra, të do besohen, të bëhen të dopta dhe të jene ma të lehta, që da të akan edhe që urimi të bete tullet e dhjam. Tullet e dhjam, sepse kjo ka dalë kur kemi qenë të dobët. Ime i dhashe, a është e vërejtë, kjo kur s'kishin gjahanim, thoshi mu bëf tullet e dhjam, ëndra. Mi te trashëguar në gjua shqipe, e me tha, no, tullet e dhjam, me gjak e dhjam, capisci? Shumë me gera që i ke të kuptuara, Në një momenti pastaj, kur ishim për herët e para, sepse kemi respektuar të regula, neve kemi regula të ashtu, dhe me pëlqeu se dhe Po ishte edhe familja nuses njësoj? Është familja që ka regulat të mira, por jam me friksuar ditën e para që kemi bërë amore bashkë, që kemi bërë dashuri, të gjova në një moment që me tha ta ha zemrën, ta haj zemra, aty në moment mudrodhe të qerpikut e mishit e tutto, udrodha, uqova, e dhe i dhash pritte të lutem. Ajo ngelli pa fjalla. Po si u qove le aty dhe u qove ike, u friksove? Ash zemra, a mos jemi kanniballi? Si të hajë zemra ime? No, filloj të qeshi pastaj, e pastaj e me shpjegoje të engsha syri, të engsha po të ajmë të gjitha ne. Të tëra, edhe aty kuptova pastaj që kur me tha, mio vjera me tha no, daja të gruas, me tha, a vdekshe ti inshallah. Vdekshe ti inshallah. Sa i mire që je. Do me dhene, këto nuk e kuptoj më shumë neve të huaj. Okej, unë e kuptoj, sepse unë e jetoj tashi pre vite këtu në Shqipëria, por kur neve bëmë dasma jone këtu, tutta la mia famiglia iku pe uqmendi. A pse, u keq kuptuan, me siguri, nga gjërat që ne bërë. Të gjithë uqmendën e filloj të thonë qa eshe kjo, se të gjo njeri tu ledhjami, tjetri të engsha të syri, o vdeksha i shala sa i mire ke je, gjajaja ime, deshe për i grushti me
Gjaja të nusja. Gjaja. Se ai e tha të vdekshe i gjalla, ai e tha të vdekshe ti, e così me ne vundi e mori të vesh che të gjitha ishim per mira. Ma këtë nuk e kuptoj, me thene të drejta, nuk e kuptoj come mund t'i thuash në njeriu të tua që do të shumë, che ti thuash e vdekshe i gjalla sa e mire che je, o e vdeksha unë për ty. Ma perché të vdesesh ti për mua? Vdeksha unë për ty tash është, domethënë, kaq shumë të dua. Kjo unë dua të jetojmë të dy të kemi jeta të gjata së bashku, të bëjmë shumë qiliminja, shumë kalamaja, shumë vemia, e të jetojmë me jetë të gjatë, ti me dhua mua të vdes unë për tia, të pacesko. Jo, por nuk është. Shiko, mos e respektoni gjuhën shqipe kaq shumë, sepse gjërat janë, ne jemi popull mediterran, kemi gen të fort, neve e shprejmë dashurin me luftë, e shprejmë me, domethënë në shprehjet tona romantike, nëse nuk është një vdeksha ose një sakrificë madhe, nuk quhet që ti e donat. Kjo është logjika që nga buron shpreha. È così. Faleminderit, e kuptova. Ma c'è tu ma kurban è una tu bëfsha kurban. Shumë horrore. Pse? Kurban. E kurban me gjadimet e neve janë kurbane që bëhet kur janë këto të feja. Po, musulmani që bëjnë kurban, bëhet një kurban për hir të ma ne nuk jemi kjo kultura. Ne jemi kultura që nuk e bëjmë kurbani, edhe kurbani në mendja tonë është shumë nuk është mire kurban njeriu, kurbani njeriu. E kuptoj. Edhe po këto të bëjnë të mendoshe që është kultura një populli. Kultura një populli është që fjalët e urta. Po, kultura e popullit është ke fjalë të urta, po të bëfsha kurban, ne kemi huazuar kurbanin, sepse ne jemi juve, domethënë ne jemi arbëreshët e arbërisës, ne jemi i lirë. Dhe kurban nuk e di tash, i kanë bërë asë kanë bërë, po kurban është kurban që është kurban, si ta themi të bëfsha kurban. Dhe me të bëfsha kurbani e së makabër. Makabër me siguri. Shqiptarët e thonë në bermire dhe me siguri kjo është. E kuptoj. Tani me behet të qefi, ma me përbara me vind të frika. Fillova të frikezohem, e thosha e kuptoj, mbase nga fjalët e urta, sigurisht edhe Evropa ka hezituar gjithmonë të na pranojë në Evropë, se mendon pikërisht kështu si ty që thotë tu bëfsha kurban, domethënë të ënksha syrin, të ënksha zemrën, edhe prandaj s'na fusin në Evropë, se neve dashurinë e shprehim me thik, me të ngrënë, me të ndarë në copash në. Po kur të thonë, ti dovrari, capito? Ti dovrare è un complotto dentro, ride per cercare te teia, se che te ma doste tese e gruia. Ne dasma, rinte, se pinte, che sente, ed è messi con te mua così. E me doste ti dovrare e le fasce denunzia fasce cagere tese te io te me mua perché me thote ti dovrare no calmati me desce se esce nga dashuria ma të gjitha dashurit me të vrara i keni i dashe nuk ka një dashuria e bukra me krevat për shembull të shtrifsha në krevat si mund t'ishte esce pastaj e vim me një qike më ndryshe perché neve che per mira po them gjera që ne i kemi për mira juve kemi për keqia dhe me den juve ku shani të shani nga mama c'ha probleme ka anne se mamma mamma do të jetë e lumtura mamma do jetë e lumtur a ti dovrare e keni nga dashuria kurse a shumë mamma është keqe. Po, është keqe. Mua kërë ma tha të një njeriu që ishim në një nga plazhet e straordinare këte
nga Golemmi. Golem. E me tha dikush, italiano të bascia mama, tha. E tu, thash grazie. Nuk i Grazie, perché la mamma è sola, se ci fanno negli ossete bene, tutta geia te fatte te martoje dhe mama. Jo. Që të jetë lumture dhe me një po këtu keni fite mamma. Shiko, këtu keni degeneruar pak juve. Këtu ju kanë shpëtu zakonet juve, domethënë, edhe se nuk ka gen shqiptari që ta shash nga mamaja dhe të thotë sa mirë se mami s'do jetë vetëm. E kupton? Këtu e keni edhe juve i keni humburi çik ato zakonet shqiptare, mendoj apo jo? Ai e kishe per keqe. Edhe unë ne mora per mire e kështu nuk grindem che plazhi. Edhe kjo lafi të raftë pika është molto raftë pika, ma che pika? Varet si çfarë më dhënë ne pika? Pika është strok, është hemoragji cerebrale. Domethënë kjo është kurtë, sepse ne kemi si popull jemi kemi zgjuarsi, kemi një inteligjencë natyrale, neve kemi qenë mjek dhe fjalët e urta tona dalin gjithë smundjet. Për shembull, në momentin që themi të raft pika, nën kuptojmë të raft hemoragji cerebrale, të raft pika. E kupton? Më prishe gjakun. Nese, kemi dhe shprehje tjera, po nuk dua ti them. Po. Vero. Strok. Kur të bie strok. Thua, si kam e të pika do me thënë të rafte stroku, të koka, të rafte hemorragia cerebrale, Po, të rafte pika. Dio mio. Po jemi popull me një kulturë mjekësore, nuk është edhe fjalë të urta, i kemi sigurisht i kemi shqipëruar. Kjo ka qenë gjithë historia të ime, që ajo çfarë më bëre të përshtypja është që fjalët të bukura, fjalët e urta, ato që janë për mire, që ne kuptojmë për mire, ju i keni për keqe edhe Anastasieltas. Si zakonet për shembull, si keni zakonet? Interesante se pyetja. Neve e kemi njësoj të zakone, mendoj, perché neve jemi të parët, pastaj vjen Shqipëria. Sepse neve kemi ndaluar koha në epoka dhe Skënderbeg. Edhe ne kemi ruajtur atë koha. Kurse juve në Shqipëria ne kemi ndryshu, vazhdimisht kemi evoluar. Edhe pse jemi një gen, një raca, neve e kemi ruajtur shumë me fort të zakoni, ndërsa juve keni, kur ke dasma ime, për shembla, kur unë ne pamë che zakoni nuk ishin të njësojta. Do më thënë dasma që bëtu në Shqipëri nuk ishte e njëjtë. Nuk ishin të njëjta zakonet, do të thuash, nuk e kemi neve, per shembula, che te edhi leku. Te edhi leku è una cosa che manca di munghezza di rispetti per leku. Munghezza rispetti per enusja. Po pse për nusja? Sepse edhe është me duket pak se për shembull la famiglia ime che erdhi nga Calabria, munghezza respekti per edendri. Edhe mbi të gjitha është me duket pak se për shembull la famiglia ime che erdhi nga Calabria. Nuk è concepto perché neve kemi un buggetto ed themi sa do të shkoje të dasma do argjoje kaqe. Po ju si me pas emigru nga Gjirokastra, jo nga Arbëria më burë. Kaq bugjet, po dasma shpenzohet, ndasëm u dhe në lek. Si shko ke ndasëm ti me bugjet? Ku po shko? Me bona i projekt? Ku po shko? Orkestra nuk e beri niente per famiglia ime. Sepse orkestra che tuja zakoni ishe të edhe të leku që të këndoj kënga. E così nuk ishe kjo në zakoni, se neve që bëjmë dasma të martohemi, nuk e martohemi që të punojnë orkestra.
Neve martohemi që të gëzojmë familje të bashkë të gjithë. Ashtu është. Dhe familja ime, do me dhene, con tutto le mie... Kemi në një shprehje, kemi një martohet, 100 tërbohet. Affermi che erdi per dasma che tuja, sigurisht nuk e kërceu aqe sa deshi, se nuk ishte leku, nuk ishte paraja. Se nuk munde, kurse familja e nusja, e doqi dasma complete, e doqi nuk e di me kapi familja nusja me ypi të kalaqaffa che tuja. Me ypi che tuja bera një randafiflagje rash nga larte che per poshtë. Janë traditat e reja. E dhe kutova se te vdiqa, mo për kam mendejur, sepse ata idhi pare, idhi leku non stop, idhi leku e kërce. Ma ishe një kënga Napoloni, per Napoleon Bonaparte, nuk e dia che era. C'è Napoleon Bonaparte, Ajo kënga që kënduar mbi 39, 30 hera, mai e menda. Vetëm se orkestra të mbante që të idhe leku që të kërcente gjithë fare edificio della mia gruja. E così një sekund, Arten, i qik muzik dasme, i qik atmosfer dasme të lutem tash, që ta ndihmojmë eran dito. Che kurse kure bere che dasma jone ne Calabri. Po, do ishte me Kurerdi. Qik si ishte dasma ju nuk i dha njeriu që po nuk e patte, sepse neve u martuam të kisha me zakonet tonet të bukura. Edhe neve e bem si që bete në koha të atere. Të arbrit. Në një vusha lëndina të bukur. Si që martuar është një filmi che Skënderbeu. Është ai filmi Skënderbeu. Skënderbeu martoj të motra. Martohet Skënderbeu me... Nuk e pa mende mira dhe film. Po me do të zakoni. Me che do tradita. Pra je martuar në lëndin, po thua. Familja të nusja nuk u kenaci, sepse ata nuk e ishin mësuar të ynë të kisha të respektojnë ceremonia. Kishimendja të ajtë pi dhe të lajnë det. Kishimendja të prishni paraja shumë. E kemi qika të ne që dum të tregojmë veten që neve jemi dhe s'ka tjetër, kupton. Do me dhe nuk ishe ajo gjeja që unë e dëshiroja. Unë nuk e naqa me grua time, se unë mere gruaja dhe buonanotte, capito? Ma penso che esce ndryshe. Këngët e che këndohen në dasma të jona, janë këngë tradizionale të trashëguara me breza, che që kënga o ili bukur, o ili bukur, o ili bukur tek mu gjende, o ili bukur, o ili bukur, o ili bukur tek mu gjende. Se ka njeri, se ka njeri, se ka njeri prezenca tënde, se ka njeri, se ka njeri, se ka njeri prezenca tënde. Këto edhe neve kemi filluar të dëgjojmë, edhe unë e dija këtë këngër. Po e dija unë se, po në dasma sigurisht që këndohet Rafaja Prefiku, kush kërce Naplonin. Kurse këngët që këndoni ke dasma ime ke tuja, ishin e Rafaja Prefiku. Rafaja Prefiku. Era si top plastiku. Era ma ne capiscono. E che me pieste che nipote, nippe dai, che çakenga që kjo ja tha, che faja, kushe faja qytet. Faja qytet. Faja fshat.
kënga e gjuditshme. Në asnjë kënga tradicionale. E një kënga të tmerrshme, pastaj e se këte harova dhe kujtova. Kokka de Stamboli, e trupi de Janina, Dio mio macabro, che orrore completo. E në funde kur ma shpjegoj, Pasha more, ore pasha të shtrinë. Po kjo është e bukur ma jam, si thuri. ma shpjeguan che ishe kënga për Ali Pash te Belena. E kishe është Ali Pasha. Chi Ali Pasha? Ali Pasha është... Per neve dime trimma, ne nuk dime jo, trimishte, po njeriu thella edhe talene kokka këtuja e trupi atjeja edhe mannagja no. Nese, ne kërcej me qef këtë, do me thënë se Ali Pashaj s'ka bërë vetëm të mira, ka bërë dhe të këqija, e kupton, zakonisht ka qenë, si me thonë, një fort i jonë të shi, e kupton. E kupton, i hate, i prete, shpata gjitha ne, dhe turqit ja bombene dhe kaq, e kupton, edhe ja morën kokën, ja qunë në tepsi, okej? Skënderbeun se kapën dot turqit, po kapën Ali Pashajin, edhe gjithi natë në Skënderbeut janë zorën Ali Pashajit, ja qunë kaptinën në tepsi atje, trupin ja lanë në Janin, e prandaj ne kërcejmë koka në Stambol, more, o trupi moj në Janinë. E così. Po që mendimi ke për brezat e rinj, për Brezjat e tanë si a Bereshe, neve kemi shumë me seriosisht e trashëgimia kulturore, sepse ajo na bën të jemi ndryshe edhe të konfirmojmë edhe të fertetojmë identitetet tona. Tutto il mondo, sotto ne këte epoca globaliste ku tutti janë gjithë njësoj. Të njësoj. Gjithë dundi bëjnë njësoj, gjithë. Unë mendoj che ne mendojmë se komuniteti jonë e ka identitete. Ka një identitete. Nuk është njësoj me një italian që është në Italia, me një gjerman, me një... Se janë gjithë njësoj, janë të shi, dhe më thënë kjo kohë i ka bërë njerëzit të gjithë njësoj, se kanë të gjithë të njëjtat problematika. Të gjitha breza janë në njësoj me të njëjta Instagram, tutti të gjithë bëjnë të njëjta gjeja. Juve i keni rujt. Kemi të ruaj me identitet, sepse duke patur identitet, kjo gjeja të bënë tia të veçanta. Ndërsa këtu në Shqipëria, breziria nuk kesh mesh kibetar. Nuk këndjej mesh kibetar. Vetëm kur luan i nacionale, kemi, i Shqipëria, po ti qa bene për Shqipëria, se Shqipëria është gjua, Shqipja është një gjua 7.000 vjeqe madhe. Edhe qa bene ti për Shqipëria? Shqipëria non è një kelesha che cocca plissi, come si dicono, ed një flamuri. No, Shqipëria është qa ben ti për Shqipëria. Edhe neve e kemi qa bëjmë për Kalabria, sepse ne jemi vendosur atje me shekullat e tëra. Edhe luftojmë, punojmë të gjithë brezat tanë, punojnë për të ruajtur identitetin tonë që na bën ndryshe nga identitet italian. Ose le të themi che marrim më të mirat e italianëve dhe i adoptojmë ashtu si dhe italiani marrin nga neve. Hapse marrin nga italianët nga juve, po normal, përdesë se dhe italianët tash, domethënë sa plakën vinë të jetojnë këtu, domethënë që këtu është jetesa më e mirë se në Itali, edhe e duan Shqipërinë. Se ka dhe këshu, e kupton, ka interesa, e kupton, dërthuren, interesat midis komuniteteve. Paga shumë në këte gjithashe, edhe rinia këtu ka një shpreje, edhe me pëlqen ta them, pavarësi edhe pse nuk e marri vesh shumë, ma e thonë ku therete chiametti. I breti Alem, është turqisht kjo i breti Alem. Dhe me dhe në rinia nuk e punon në truri, fare. Është gjithë koha ku gjejnë të kafja, ku gjejnë koha të rinë në telefon. Okej, në telefon në sot të punohet, fitohet para, nuk rijet në telefon në kodë sot të shohë qa ka veshë filani, qa ka angër filani e qa ka bab filani. Por rijet në telefon për të fituar në momenti që nuk të jep të ardhurat telefoni,
ti nuk ke se ta, do me thënë rinia e shpenzoi puna, e shpenzoi koha kote, sepse mendoj që edhe nuk e ka un po dhe shpresë. Ska që të bëj rinia, këtu ska shpresë, ka vdek shpresa këtu. Kuj nuk kanë imagjinata për të gjetur gjën e tyre. Se duhet të vijë një italian të punësoj në call center e shqipetari. No, e shqipetari që mund të punsoj italian, që mund të punsoj të ri, që mund t'i tregoj të riu se si duhet, se si bëhet leku. Ma këtu nuk të mëson njeri se si bëhet leku, këtu të mësojnë vetëm se si të argjoj leku. Prandaj theme che shqipetari sa po delle ike nga Shqiperia ben prokopia che themi në vesh. Unë tash po e kuptoj pak, domethënë që në përgjithësi gjithë arbëreshët që kanë emigruar janë nga Gjirokastra, nga Korça, nga këto zonat që din ta menaxhojnë lekun. E kuptoj se ne Shqipëria mesme këtu jemi grop fare për sa i përket menaxhimit të lekut dhe falë sponsorave tanë, pra dhe njerë aranjata uj spring natural dhe uj me gaz glina, që janë sigurisht vlerat e pijeve shqiptare. Të falenderoj shumë me rëndito që ishe. Shpresoj shumë që njerëzit ta kenë dëgjuar, të jenë argëtuar, të kenë mësuar sigurisht nga traditat dhe vlerat shqiptare të patjetërsueshme, siç janë vlerat tona arbërore, me të cilat edhe neve gjejmë rastin të mburremi. Natyrisht edhe të mendojmë pak se si mund t'i rikthejmë ato gjërat bukura, ato zakonet bukura që ne kemi dhe t'i aplikojmë atë përkundër gjithë kësaj shthurjeje që ka pësuar sot rinia jon, brezi edhe brezat në vazhdim. Të falenderoj shumë që ishe. Falenderoj shumë që pranove t'jesh pjesë. Te falenderoj nga zemra e gjej rasti të me mirë kuptoj të gjithë patriotit e gruaja ime shqiptarët. Neve jemi vëlezur, neve jemi arbëreshe dhe arbëreshe gjithmonë e ka mendje dhe syri ke Shqipëria. Edhe shpresoj që kjo intervista të inkurajoj dhe arbëreshet e tjere dhe arvanitat se që janë në kraut greku andeja, shqiptarët kudo që janë në diaspora të martohemi disë njeri tjetri që të prodhojme në shqipetari të mire, një shqipetari të forte, një shqipetari të menqur, e një shqipetari të Skënderbeut. Më lejo këtu tani. E kështu një natën e mire, ma sa shprejat e bukra që eshe, natën e mire. Është një këngë shumë. E themi neve. Edhe këteja do të themi të lutë, më tuaj. Në fillim, të gjithën e themi, italianët thonë buonanotte. E anglese thonë good night, sweet dream. Gjermanet e vetëm ne shqipetari themi ditën e parë që flejta unë nusja me tha e mbyllet era, mendova që do me thënë natë e mira. Mira, mbyllet derën është se të ymë vjera, e mbyllet era që të vi vjera. Faleminderit. Natën e mirë mbyllet derën.